Ja, si e kryva atë punën me djalin tem 19 vjeqar. Përshëndetje. Para se të ndiqni videon, ju lutem bëjeni kanalin subscribe për të ndjekur edhe historik e tjera. Jam një nën 39 vjeqe. Nga Vlora. Jetoj vetëm me djalin, sepse burri më punon në Itali. Kisha vënë re se kohët e fundit, djalit po i pëlqeja në një mënyrë tjetër. Gjithmonë, kur unë se kisha mendjen, a i më shikonte vitet e mija të më dha. Mua kjo gjë po më pëlqente, dhe fillova ta provokoja djalin. Dita ditës, vishja sa fustane të holla dhe të shkurtër, të cilët me përkulljen më të vogël lejonin që të dukeshin brekët e mija. Shpesh herë nuk vishja fare të brendshme, dhe mollat e majave të mija më dukeshin fare qartë. Po kthehej djali nga plazhi, ushtrihesha në krevat, gjoja se isha në gjumë. I hapja këmbët, ngrija fustanin në një mënyrë që të më dukeshin tangat. Kur hynte djali, e ndjeja se ofrohej afër meje, dhe shikonte me kënaqësi buzët e zogut tim të nxehur, që lagëshin nga një herë. Djali kishte ndryshuar shumë. Fare pak delte jashtë, pjesën më të madhe të ditës e kalante me mua. Një ditë shkuam në një dasëm në fshat, tek një i afërm i burrit. Kisha veshur një fustan të koq, që po më rrinte i ngushtë pas trupi. E vija re që djali prap mi kishte ngulë sy, mbaroi darsma, dhe ne duhet të qëndranim në fshat, për arsye që ishim vonë. Mirë po nuk ishte vend për të fjetë. Me nëzi e gjetëm një krevat, tek dhe ushtrim për të fjetë, në gjëmë. Mirë po krevati ishte shumë i ngushtë, dhe trupa tam prekeshin me njëri tjetërin. Kjo gjë, mua po më nëzi të shumë, dhe duke menduar se qunin e ka marrë gjumi, i preka vitet tek shkopi i ti. Ai e kishte shkopin e ngritur. Nuk e kishte marrë gjumi. Ai filloi ta përkante nga dalë shkopin e ti dhe vitet e mija. Unë nuk durova dat. E qova dorën brapa dhe ja kapa, po ja fërkëja me një nxehje shumë të madhe trupore që më vente çdo herë. A i më ngriti fustanin dhe po më fërkante këmbët, pastaj po më fuste gishtin në zogun tem. A si po ndjehesha kur më pote në qaj. Pastaj më futi gishtin në zogun tem. Pas asaj mi largoje tangat dhe me gisht në zore shkopin e ti, dhe deshi të më foste në zogun tem, që nga mbrapa. Por nuk e lejova, sepse në dhomë kishte njerëz, dhe dija që nuk dhe imbaja të të rënkime. Ashtu në zuri gjumi atë natë, duke e fërkuar njëri tjetërin. Ditën tjetër unë gretëm heret dhe unë esëm për shtëpe. Sa po hyrëm brenda në shtëpe, pa i thënë as një fjallë njëri tjetërit, filluam të putheshem, dhe të zhvisheshim shpejt e shpejt. Unë nuk durova më, kur ja pash, atë shkop të madhë, dhe ju sulla duke ja marrur në gojë. Ja lëpia pandales, dërisa e ju presh në gojën time. Pastaj, filloj a e të ma lëpinte zogun tem. Sa mundze i zogu, filloj të lëshante
lëngjet e saja, dhe ai po i pinte të tërat. Pastaj, ju ngret shkopje dhe filloi të ma afrante të gzoku em, duke me levatuar nga jashtë. Por një tharë se kisha nevoj të nxehesha edhe pak. Kështu që ai filloi të ma lëpinte tër trupin dem. Më pas, u ndal të gishtrinjet e këmbës, të cilët mi lëpinte gishtrinjet dhe mi thith të pandalem. Mua kjo gjë më nxehte shumë. Pastaj me gjuhën e ti, vazhdante, duke mi lëpir këmbët e mia. Deri sa më bërriti, tek zoku. Për atë u ndal dhe më ktheu në anën e kundër, ku të pasmet e mia dolën për para fytyrës së ti. A i filloj të me lëpinte nga dal, më pas, me një dorë më bente, ndërsa me tjetrën më kafshante me dhëm nga pa. Këtë gjë nuk ma kishte bërë burri em asnjëherë. Dhe të them të drejtën, asnjëherë nuk e kisha bërë atë punën në askën tjetër përveç se me burrin tem, të cilit ja fala edhe vajznin time. Më pas, djali më tha se donte të ma lëpinte zogun tem edhe njëherë, dhe donte njëkohësisht edhe të mi foste gishtat, që të më bënte të mbërrija ekstremin. Dhe unë i thëja, bësh farë të duash, por vetëm të lutë më së ndalë, sepse jam zehur atë shumë se nuk po duroj dot më, dhe dua atë shkupin tënë të përbitë të tëri. Kisha 6 muaj që nuk e kisha kryer atë punën, sepse burri em nuk ishte ardhur ende. Kishte edhe 1 muaj që nuk do të vente, por unë nuk e kisha menduar që isha zehur atë shumë e isha përmbaluar për një shkap që të më futej në zogun tem, që të ma bënda atë punën ashtë për dikosh dhe të harroja që burri em ekziston të diku. Gjdo herë më rëzitësha që nuk e kisha burri në shtëpe, dhe sa herë që më duhej të bëja atë punën duhej të fësja gjithmonë vetëm gishtrinje, pasi që nuk isha se si ta kryeja ndryshe. Nuk kam menduar as njëherë që burri tem t'ja punej pas shpinës, nuk e di nëse ai e bën këtë gjë, por unë nuk kam mundur asnjëherë, dhe djali e dente këtë gjë. Por me djalit më duket se nuk po i bëja asgjë, kështu që i thëja djalit të mos ndalante asnjëherë. Ati shkupi vetëm sa nuk i pëlqiste, dhe vezët e tia ishin mbushur plot me lëngun e bardhë, të cilin me nxitësia që ta lëpija. Por djali im ishte shumë i qëndrueshëm, sa që gjatë natës unë u derdha 2-3 herë, ndërsa ai në fund u derdhë vetëm një herë. Kështu i thaja të ma lëpinte zogun mirë teksa më poste gishtrinje. Pastaj u afrua dhe filloi të ma prekte zogun me shkopin e tij. Ju kishte ngritur atë shumë. Më pas filloi të ma bënte atë punën në zogun tem fort e fort. Unë kalova edhe dy herë në ekstrem, kursaj akoma vazhdante të ma bënte atë punën, dhe disa i vente për të prishur. Unë nuk doja qaj të nxerte dhe shtrëngova mbas vetës. Kur ma derdhi zogun brenda e humba vetën, vetëm kur po ma bënte atë punën në të pasmën time, u ringjalla dhe njëherë fillova të rënkoja si e marë. Ai ma bënte atë punën dhe më gjuante me shupjaka, derisa u presh. Dhe nga ajo ditë, nëse mendoni se po bëj gabim që po e kryej atë punën me djalin tem, bëje një video në live. Ndërsa, nëse mendoni se po bëj mirë, atëherë bëjeni subscribe.